Mr. Mladic, can you hear me? Tash 75 vjeçar dhe i dobët nga shëndeti, shefi i ushtrisë të serbëve të Bosnjës, Ratko Mladic, përballet me 11 akuza, përfshirë atë për gjenocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ne nesër do të slušam. Që prej fillimit të gjykimit të tij më 2012 ai shfaqi mosbindje dhe shprehu pafajsinë e tij. Ratko Mladić ishte komandant i forcave serbe të Bosnjës gjatë luftës së Bosnjës ndërmjet viteve 1992 deri 1995, një konflikt ku u vran mbi 100.000 persona. Prokurorët e Tribunalit Ndërkombëtar për krime në ish Jugosllavi thonë se Mladić ka mbikëqyrur një fushatë të vazhdueshme të spastrimit etnik që synon të ndiqte jo serbët nga territori i Bosnjës. These undesired people on desired territory weren't going to disappear by magic. Në korrik të vitit 1995, trupat e tij pushtuan qytetin e Srebrenicës, i cili ishte shpallur zonë e sigurtë nën mbrojtjen e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Fillimisht ushtarët e Mladićit u ofruan çokoladë turmave të refugjatëve musliman. Svetë i zhele të napushtë ovu teritoriu takođe mogu. Por vetëm disa orë më vonë, trupat e Mladićit masakruan mira, burra dhe dje musliman në atë që njihet si mizoria më e keqe në Evropë që prej luftës së dytë botërore. Mladić put into motion, under the control of subordinate officers, the large-scale, well-organized operation that would murder over 7,000 men and boys within a few days. Nëse Mladiçi ndjen të keqardhje një gjë të tillë, ai nuk e shfaqi gjatë gjykimit. Përkundrazi, ai njëherë antagonizoi nënën e një viktime të Srebrenicës, e cila gjendej në sallën e gjyqit. I posle toga e pokazao da će nas klati. Međutim, ja sam njemu iz publike rekla, bez obzira na sve, ti ipak sviraš klavir. Prokurorët po ashtu kanë akuzuar Mladićin se ka qenë arkitekti i rrëthimit të Sarajevës. Në pothuajse 4 vjetet e rrëthimit të Sarajevës, vlerësohet se 10.000 persona u vranë nga bombardimet dhe nga snajperët. Mladić talks about personally sniping the people of Sarajevo as if it were a sport. Mladić nisi karrierën e tij si ushtar i ushtrisë jugoslave dhe kur shteti filloi të shpartalloi, ai u dërgua që të luftojë kundër forcave separatiste kroate më 1991. Ai fitoi reputacionin e një oficeri të ashpër dhe u promovua në gradën e generalit. Në mes të fushatës së Bosnjës më 1994, Mladić i tha një ekipi lajmësh se ai thjesht dëshiron të mbrojë serbët. Nuk kam marr pjesë në asnjë krim, vetëm kam mbrojtur njerëzit e mi. Pas arrëtis për 16 vjetë, Mladić u arrestua më 2011 në fshatin Lazarevo në veri të Serbisë. Shpesh i strehuar nga veteranët besnik të luftës, shumë serbe ende e konsiderojnë atë hero të luftës. Bili bi rob njegov, ali bi ga sakrili, ne bi ga našli u Hrcërnik. Deri në arrestimin e tij, shëndeti Mladićit ishte përkeqësuar pasi kishte pësuar dy sulme. Ekipi i tij mbrojtës ka tentuar, por ka dështuar që të shtyjë dhënien e vendimit, duke thënë se gjendja e tij shëndetësore është e përkeqësuar. Mladić is a person, not a superhuman being. Ratko Mladić is an accused who stands before you an innocent man. Por, në argumentet e tyre për mbyllës e prokurorët kanë bërë thirrje që Ratko Mladić të dënohet me burgim të përjetshëm dhe një dënim më i ulët, si pas tyre, do të ishte i turpshëm. The time has come for General Mladić to be held accountable for those crimes against each of his victims and the communities he destroyed.